Oriku 3 pikë për renditjen si kryesues në kategorinë e dytë, poshtë në transfer të rivalit kryesor për ngjitjen në kategorinë e parë për sezonin e ardhshëm. Ekipi i Orikut ka regjistruar ditën e diel një fitore shumë të rëndësishme në kampionat, ndërsa ka arritur të fitojë në shifrat 2-1 përballë ekipit të Partizanit B, një nga skuadrat rivale që lufton bashkë me Orikun për të ngjitur sezonin e ardhshëm një kategori më lart. Takimi i shluajtur në kryeqytet, ndërsa skuadra e Orikut ka treguar gjatë gjithë 90 minutave të ndeshjes një paraqitje shumë të mirë. Është pikërisht ekipi bregdetar që kalon në avantazh në minutën e 17 me anë të mesfushorit Zholi. Ekipi vendas i Partizanit B ka arritur të barazojë në fund të pjesës së parë, ndërsa ky ishte edhe goli i parë i pësuar nga Oriku deri më tani në këtë kampionat. Në pjesën e dytë, skuadra e Orikut ka tentuar më shumë në portën kundërshtare duke gjetur edhe golin e fitores me Dalajnaj në minutën e 60 dhe duke siguruar kështu 3 pikë shumë të rëndësishme. Oriku vijon të mbetet në vend të parë të renditjes duke u shkëputur edhe plot 6 pikë nga Partizani B. Ndeshjen e radhës Oriku e luan në fushën e vet përballë një tjetër kundërshtari të vështirë dhe rival, ashtu si Partizani B, ku do të gjejë përballë ekipin e Bylis B. Megjithatë, deri në tashmë kjo skuadër vijon të tregojë se objektivi vetëm është dhe mbetet ngjitja e një kategori më lart për sezonin e ardhshëm.